Ledjona gjuan me vezë Romeo, reagon Donaldi. Një skenë ngjashme me atë të Rikës dhe Eglës ka ndodhur edhe sot në Big Brother VIP Albania 3. Ledjona ka goditur me vezë Romeo pasi ky fundit po i thëriste dele gjatë gjithë kohës. Banore e acaruar i thynë Romeos vezën në kokë, ndërkohë që ky fundit nuk ka reaguar fare duke ruajtur qetësim. A u dënuan në prime kjo gjë? Çfarë po bëni? E njëjta gjë është, Inisa e mbështeti veprimin Ledjonës duke i thënë asaj bravo. Shumë mirë ta bëri, do shkoj edhe unë të marr një vezë. Jeni komplet pa argument. Kjo është fuqia juaj. Ndërkohë nga ana tjetër, kjo skenë nuk ka mbetur pa u komentuar dhe nga Donaldi, i cili ka reaguar më një herë në Insta story duke thënë: "Veprimet e lojtarëve që kanë argumenta të forta, Romeo, bravo për durimin."